Jemi në studio tani në transmetim të drejt për drejt, do të vijojmë edicionin e lajmeve, Iran titujt kryesor fillimisht. Dosja Toyota Yaris sjell në Tiranë, një grup prokurorësh belg në vizitën e mbajtur sekret janë planifikuar takime me grupin që po kryen hetimet për dosjen dhe prokurorët krimeve të rënda. Partia Socialiste mbledh sot asamblen kombëtare ku diskutohet me fokus të veçantë tek zgjedhjet e 30 qershorit dhe rinovimin e strukturave të partisë në Vjesht, përfshi edhe zgjedhjet e kryetarit të partisë. Asambleja i hap punimet sot pasdite me fjalën e Edi Ramës. Përfaqësuesi OSBE-s për lirinë e medias, Harlem Dezeri, ka dërguar një tjetër letër kryeministrit Edi Rama ku i shpreh kritika për ligjin e ndryshuar për median audiovizuale në Shqipëri. Sipas Dezir, ndryshimet e reja janë ende larg standardeve ndërkombëtare, ndaj ligji duhet të rishqyrtohet në veçanti lidhur me ndikimin e Amas në lirinë e shprehjes. Mashtronte biznesmenët në Tiranë për projekte të mëdha ndërkombëtare, policia arreston 64 vjeçaren. Ajo paraqitej në emër të një organizate të huaj për të marrë mbështetje dhe para nga ndërtuesit. Ramush Haradinaj ka udhëtuar drejt Hagës, ku të mërkurën pritet të dalë para gjykatës speciale. Ai është shprehur se ndihet i palëkundur për vendimet e tij jetësore dhe i patrazuar ballulart. Ndërsa në një intervistë për televizionin të shtatë në Kosovë, Haradinaj është shprehur se nuk ka marrë një mesazh nga Rama pas dorëheqjes së tij si kryeministër i Kosovës. Korea e Jugut ka qelluar në shenjë para lajmërimi ndaj një aeroplani ushtarak rus A-50 i cili hyri në hapësirën e saj këtë të martë, ka bërë të ditur Ministria e Mbrojtjes në Korenë e Jugut. Seuli e ka konsideruar këtë si një situatë mjaft të rëndë dhe është shprehur se nëse përsëritet do të ndërmarrë veprime të forta. Ju njoh tani përgjithsisht. Dosja Toyota Yaris sjell në Tiranë një grup prokurorësh belg të cilët pritet të zhvillojnë takime me grupin që po kryen hetimet për dosjen dhe prokurorë të krimeve të rënda. Belgjika prej disa muajsh po heton paralelisht me Shqipërinë për të zbuluar personat e implikuar në pastrimin e parave, ndërsa gjatë muajit prill i është drejtuar prokurorisë së krimeve të rënda me një letër porosi ku kërkonte marrje në pyetje të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha si person që ka dijeni në lidhje me rastin e blokimit të 3.4 milion eurove të fshehura në Toyota Yaris. Nuk dihet nëse ky grup prokurorësh belg do të asistojë gjatë marrjes në pyetje të kreut të Partisë Demokratike, i cili ishte personi që denoncoi në kuvend çështjen e Toyota Yaris. Ditën e sotme në prokurorinë e krimeve të rënda kanë dhënë dëshminë e tyre Agim Çeka, shoferi i kamionit që transportoi Toyota Yaris, dhe Alban Lajmeve, pritësi i makinës. Aksioni për bllokimin e eurove u finalizua në 24 qershor të vitit kaluar, ndërsa eurot me prerje të ndryshme ishin fshehur në një makinë tip Toyota Yaris pa targa. Mjeti ishte nisur nga Belgjika dhe nuk ishte destinacion përfundimtar. Bashkë me mjetet të tjera ishte porositur për shitje në Shqipëri. Asambleja e Partisë Socialiste do të zhvillojë mbledhjen e radhës sot në orën 16, ku në fokus do të jenë zgjedhjet e 30 qershorit. Sipas agjendës së zbardhur, asamblen do ta hap kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama dhe më pas do të bëhet analiza mbi rezultatet e zgjedhjeve të 30 qershorit. Gjithashtu një analizë do të ketë edhe për zgjedhjet e brendshme në strukturën e Partisë Socialiste. Qarqet që kanë patur një rezultat më të dobët se zgjedhjet e disa viteve më parë do të jenë gjithashtu në fokus të kësaj asambleje. Por nuk do të mungojë asnjë udhëzim i ri për zhvillimin e zgjedhjeve brenda Partisë Socialiste. Kryetari i opozitës Lulzim Basha akuzoi kryeministrin për diskriminim të bashkive të veriut të vendit si ndëshkim politik ndaj qytetarëve që nuk e mbështesin. Në takim me strukturat Partisë Demokratike në Tropoj, Basha tha se fondet kanë shkuar për bashkitë kliente të Edi Ramës. Referuar nivelit të varfërisë raportuar së fundmi nga Komisioni Evropian, kreu i opozitës tha se Shqipëria gjendet sot në një situatë të rëndë ekonomike në vend. E ndërpresim sepse do të shkojmë drejt për drejt në Kukës për të ndjekur zotin Basha. Refuzimin masiv që i bën regjimit Edi Ramës me 30 qershor, Kuksi natyrisht i ka prirë betejës për liri, për demokraci dhe për mundësi barabarta në ligj për çdo qytetar me revoltën kundër taksës rrugës. Dua të rikonfirmoj vendosmërinë tonë për të hequr traun e rrugës së Kombit në javën tonë të parë në pushtet.
Sikundër i kam kërkuar gjithë strukturave të Partisë Demokratike bëhen gati që së bashku me qytetarët e Kukësit, me gjithë qytetarët shqiptar, ta kthejmë shumicën Ramaik të 30 qershorit në shumicën e një ndryshimi të thellë ekonomik dhe politik për çdo shqiptar, për të dhënë fund emigracionit dhe kurbetit që po e tret Kukësin, për t'i kthyer pasuritë e shqiptarëve, rrugët, bregdetin, minierat, pyjet, të gjitha pasuritë e këtij vendi të bekuar nga Zoti në funksion të mirëqenies dhe punësimit shqiptarëve. Punësimi shqiptarëve, mirëqenia shqiptarëve, punësimi kuksianëve, mirëqenia kuksianëve janë objektivi dhe prioriteti më madhor i Partisë Demokratike dhe imi personalisht. Faleminderit. Kemi ndjekur kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha në Kukës, vijoj me lajmet përfaqësuesi OSBE-s për lirinë e medias Harlem Deziri ka dërguar një tjetër letër kryeministrit Edi Rama ku i shpreh kritika për ligjin e ndryshuar për median audiovizuale në Shqipëri. Sipas Dezir, ndryshimet e reja janë ende larg standardeve ndërkombëtare, ndaj ligji duhet të rishqyrtohet në veçanti lidhur me ndikimin e Amas në lirinë e shprehjes. Ligji i ndryshuar për lirinë e medias në Shqipëri ende nuk është në standardet ndërkombëtare, pavarësisht përmirësimeve në variantin e fundit të rishikuar nga qeveria. Pas analizës së bërë nga ekspert të fushës, përfaqësuesi OSBE-s për lirinë e medias, Harlem Deziri ka dërguar sërish një letër kryeministrit Edi Rama, ku i kërkon shqyrtimin edhe një herë të këtij ligji. Unë e vlerësoj bashkëpunimin konstruktiv me autoritetet, edhe pse disa përmirësime në projekt ligji ende duhet të futen. Shpresoj që rekomandimet tona të merren parasysh dhe se modifikimet do të futen gjatë procesit parlamentar për të siguruar pajtueshmëri më të mirë në legjislacionin e ardhshëm me standarde ndërkombëtare mbi lirinë e shprehjes dhe lirinë e medias. Harlem Deziri OSBE në letrën e tij drejtuar Edi Ramës vë në dukje disa çështje të mbetura që ende duhet adresohen, të cilat ai rekomandon për të ndryshuar në procesin legjislativ. Bëhet fjalë për nenin 132 fraksion 1 dhe në veçanti neni i ri 33 fraksion 1, që sipas përfaqësuesit OSBE i jep Amas kompetenca për të ndikuar në lirinë e shprehjes. Në këtë artikull, referimi ndaj respektit të privatësisë dhe dinjitetit të qytetarëve, i cili është i gjerë, i jep Amas fuqi të madhe të re që mund të ndikojnë në lirinë e shprehjes. Ama ose ndonjë organ administrativ apo rregullator nuk duhet të merret me çështjet e shpifjes, të cilat duhet të mbeten nën kompetencën e gjykatave. Po kështu Dezir thekson se analiza e ekspertëve të OSBE sugjeron një formulim të ri edhe për paragrafin 3 të nenit 132. Shqetësimet ngrihen rreth kompetencave të dhëna AKEP-it në propozimin për ndryshimin e ligjit për komunikimet elektronike, lidhur me miratimin e masave për të mbrojtur një gamë të gjerë interesash, duke përfshirë intereset e vendit, sigurinë publike, të drejtat themelore dhe çdo dispozit të përfshirë në sistemin ligjor shqiptar. Këto nocione janë shumë të definuara dhe mund të jenë në kundërshtim me standardet ndërkombëtare të sigurisë juridike, proporcionalitetit dhe domosdoshmërisë dhe nuk përfshin rregullat specifike për mënyrën e sigurimit të mbrojtjes së lirisë së shprehjes. Edhe neni 133 i projekt ligjit thekson OSBE ende i referohet gjobave shumë të larta që do të vendosen në rastet e shkeljeve. Në letrën e tij drejtuar Ramës, Dezir shprehet optimist se rekomandimet e bëra nga OSBE do të merren parasysh duke përfshirë në këtë proces të gjithë aktorët deri në variantin përfundimtar të ligjit për lirinë e medias në Shqipëri. Presidenti Meta siguroi se Shqipëria do të vijojë kontributet e saj në misionet në Afganistan, Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë, Mali, Detin e Gje, Letoni, Rumani dhe Mesde. Presidenti Meta priti në takim kryetarin e Komitetit Ushtarak të NATO-s, Marshal Sir Stuart Peach. Në këtë takim të fokusuar tek siguria në rajon dhe angazhimi i Shqipërisë në misionet paqëruese, kreu i shtetit siguroi zyrtarin e lartë se vendi ynë do të vijojë kontributet e tij ushtarake, si edhe do të përmbahet detyrimeve financiare, duke theksuar kërkesën e tij adresuar qeverisë për t'u përmbajtur angazhimeve zyrtare për të rritur çdo vit buxhetin deri në masën 2% të GDP-s në vitin 2024. Kreu i shtetit ritheksoi faktin se shqiptarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre për t'u bashkuar me NATO-n dhe Bashkimin Evropian dhe askush nuk mund t'ia ndryshojë rrugtimin këtij projekti strategjik, ndërsa shprehu angazhimin e tij për një Shqipëri të qëndrueshme dhe demokratike. Nënkryetari i AK-s Muharrem Nitaj ka folur për dorëheqjen e kryeministrit Ramush Haradinaj pas ftesës për të dëshmuar në gjykatën speciale të Hagës. Për emisionin A Show në News24, Nitaj tha se dorëheqja ishte e pashmangshme dhe zgjidhja e vetme për mos dorëzimin e sovranitetit të Kosovës tek të huajt. Ai e cilësoi Haradinajin si kryeministrin më të suksesshëm në këto 20 vite, ndërsa paralajmëroi se brenda 2 muajsh Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Përshëndetje Adi.
Nënkryetarja e AK-s Muharrem Nitaj në një lidhje Skype për emisionin A Show në News24 ka komentuar zhvillimet e nxehta që kanë kapluar vendin e tij këto ditë pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj pas kërkesës së gjykatës speciale të Hagës për të dëshmuar. Ai deklaroi se në Kosovë kanë bërritur mbi 80 ftesa për njerëz që do të japin dëshmi në Hagë dhe se nuk do të ketë kurrë akte akuze për Haradinaj, por dorëheqja e tij ishte pashmangshme për të mos dorëzuar sovranitetin e shtetit të këto huajt. Është krijuar një bindje që zoti Haradinaj do të arrestohet menjëherë dhe për të tretën herë ai po kërkohet që të përgjigjet përpara drejtësisë. Zoti Haradinaj është detyruar që të tërhiqet nga detyra e tij, duke mos dashur që ta ul sovranitetin e shtetit të tij në një panel gjyqtarësh që nuk janë të Kosovës dhe i bie që ta dorëzojë realisht sovranitetin e shtetit të tij. Nitaj tha se brenda 2 muajsh Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakohshme edhe pse do të ketë përpjekje nga kundërshtarit politik që të mos zhvillohen. Kosova do të shkojë në zgjedhje të parakohshme dhe që sipas mendimit tim do të mbahen diku në pjesën e parë të shtatorit. Pagën më të lartë të kryeministrit Haradinaj në rajon Nitaj nuk e lidh me aferën korruptive, siç përflitet në Shqipëri për kryeministrin Rama. Kryeministrat e vendeve tona të Ballkanit faktikisht rrogat i kanë pas të vogla, po të ardhurat i kanë pas shumë të mëdha. Zoti Haradinaj për 2 vjet qeverisje nuk e ka asnjë skandal financiar siç jeni mësuar ju për shembull që dëgjoni ditë për ditë në qeveritë tuaja. Ish-ministri e ekonomisë Milva Ekonomi, i ftuar në emisionin A Show, ka folur për partneritetin publik-privat, duke njohur si një ndër rrisqet financiare të vendit raportuar nga banka botërore, por që sipas saj më rëndësi është reagimi që duhet të kemi ndaj këtij faktori ndikues në ekonominë shqiptare. Një nga gjërat që ato thonë është pikërisht ky, stabiliteti financiar që lidhet me atë që është external market. Ky është shqetësimi i parë. Midis 13-ve ke edhe një që janë PPP. Ato të thonë që ti ke një shqetësim, halli është si reagon ti vendi. Duke folur për sistemin e drejtësisë, ekonomi tha se po pastrohet dhe se spak do të vejë në krye prokurorë gjyqtar që kanë kaluar vetingun. Ndërsa për krizën politike në vend, ekonomi deklaroi se opozita do të ulet në tavolinë për kodin zgjedhor. Nuk ka më persona publik që janë jashtë vëmendjes të antikorrupsionit, të forcës antikorrupsion. Dhe në sistemin e drejtësisë kjo gjë po ndodh. Gazetari Alfred Leila foli për ecurinë e reformës në drejtësi në këto 3 vjet të rrugtimit të saj. Ai tha se kemi një reformë në drejtësi boshe që është mbjellë dhe s'ka dhënë fryte, pasi nuk ka asnjë zyrtar të lartë të dënuar për veprimet e veta. Gëzimi i të zotit shtëpisë, atij që na qeveris për një reformë ose për një, po themi, nismë ligjore që si rregull duhet prekte së pari pikërisht të zotin e shtëpisë është paradoksal. 3 vjetor bosh, po themi. Aktori Vasian Lami foli për vendimin e qeverisë për prishjen e teatrit kombëtar. Ai tha se shpreson të ketë ndërgjegjësim nga qeveria përveç obsesionit për ta prishur, pasi rezistenca është e madhe. Lami rithë në vëmendje vitin 2000 kur Rama ishte ministër kulture dhe kërkoi prishjen e teatrit. Teatri nuk duhet me prishet për kokëforsi ose për arsye thjesht përfitimi. Mbaj mend në 2000 që ne bëm atë rezistencën e fortë për të mos ta prishur teatrin, dhe atëherë ministri më lodhi gjithë ndërtuesit dhe më mund t'i binte podiumin çu i thoshte e kuptoni që janë 6000 metra katror truall ndërtimi pa pronar. Reporterët e rinj të ftuar në emisionin A Show diskutuan mbi sfidat e gazetarisë dhe kompromiset. Ata deklaruan se është vështirë të bësh gazetari pasi gjendesh përballë politikanit arrogant, kriminalit dhe publiku që pret informacionin. Ndërsa në lidhje me kompromiset, ata deklaruan se fatkeqësisht është i pashmangshëm, pasi duhet i përshtatësh linjes editoriale. Ramush Haradinaj ka udhëtuar drejt Hagës, ku të mërkurën pritet të dalë para gjykatës speciale, ai shprehur se ndihet i palëkundur për vendimet e tij jetësore dhe i patrazuar e ballart, ndërsa në një intervistë për televizionin të shtatë në Kosovë, Haradinaj është shprehur se nuk ka marrë një mesazh nga Rama pas dorëheqjes së tij si kryeministër i Kosovës. Ramush Haradinaj ka udhëtuar drejt Hagës, ku të mërkurën pritet të paraqitet para prokurorisë specializuar për Kosovën, e njohur edhe si gjykata speciale për krime lufte në Kosovë, përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Haradinaj tha se në Hagë do t'i përgjigjet ftesës për t'u marrë në pyetje si qytetar i Kosovës. Luftëtarët e lirisë gjithmonë ishin të rreshtuar me të drejtën. Sot si Ramush Haradinaj, qytetari i Republikës së Kosovës, i përgjigjen ftesës për intervistim nga dhoma e posaçme në Hagë, tërësisht në të drejtën e Kosovës, i palëkundur për vendimet e mia jetësore dhe i patrazuar e ballë lart. Kosova është e gatshme të dialogojë me Serbinë deri në arritjen e një marrëveshjeje finale, ligjërisht obliguese, përfshi njohjen reciproke në kufijtë ekzistues, por tregun e japin vetëm për njohje, me nder ka mbrojtur të drejtën tonë, dje, sot dhe do ta mbrojë gjithmonë.
Po të mërkurën në Hag do të merret në pyetje edhe ish kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi, i cili gjithashtu ka udhëtuar drejt Holandës. Sa kaq, Ramush Haradinaj e shprehu në një intervistë për kanalin të 7 në Kosovë se pas dorëheqjes së tij nuk ka marrë një letër nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ndërkohë që ka marrë plot letra të tjera nga politikanë shqiptar, por edhe lider të rajonit. Unë kam marrë shumë shkresha personale edhe pe kryeministrave të rajonit, nuk kam marrë një pe Edi Ramës, po kam marrë edhe pe kryeministrave të rajonit shkresha respekti, simpatie të rajonit pra. Pastaj pe shumë njerëzve tjerë, pe edhe që për shembull presidenti Berisha ose po presidenti Mujsiu prej Shqipërie, presidenti Meta ishte dje këtu. Ka marrë prej Shqipërie plot poroshi për krashe, i kam dëgjuar zotin Majko, kam dëgjuar plot njerëz mos kryetarin Basha, të gjithë. E pyetur sërish për taksën 100% ndaj mallrave serbe dhe për një krisje të mundshme të marrëdhënieve me kryeministrin Edi Rama, Haradinaj tha se një vendim i tillë nuk është ndërmarrë për inat të kryeministrit të Shqipërisë apo presidentit të Kosovës, por për të mbrojtur shtetin. Jam i detyruar me mbrojt tërësinë territoriale të Kosovës. Se kam këta piqevit, as prej arrogancës. Unë jam i detyruar me mbrojt Kosovën si agent. Unë taksën nuk e kam tregti me Serbinë. Unë taksën e kam me pështu prej ndarjes ose prej dodik republikës. Unë si kom bajt të qëndrime prej nati, të edit, dikujt një edit tjetëra, kujdo qoftë, ose të hashimit, ose dikujt tjetët kadrisë, ose unë e beshaj që po e hekem taksën, e ke qelë derën për njoni për i 2 shpive. Unë e beshaj që po e majtem taksën, si ka i e si zotni, unik, ato dyjat nuk jenë më tem, e jep të regun për njoje. Ka shtjesht është. Ku i kom bërsh në këtë rast, që i shërbej këti beshimi? Më falni, s'kam asnjë problemet majtë në Shqipëri, i kom njohë gjithë, i respektaje. Që shkom marrëdhënie me Partinë Demokratike të Shqipërisë, na kemi një kontratë bashkëpunime që djathtë aspirojmë IPP-n. Mirë po besoni s'ka kur gjo personale këtu, ka vetëm se jam i detyruar me mbrojt agjenden e venit tam, shtetit tam, popullit tam, kaq. Haradinaj e shprehur se udhëheqja e ardhshme e Kosovës duhet të zgjidhet nga populli dhe se pas kthimit nga Haga do të angazhohet brenda partisë së tij Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe do të përgatitet për zgjedhje të reja ku edhe do të garojë. Lajmi për prishjen e teatrit kombëtar dhe nxjerrja e pajisjeve nga godina ka mobilizuar qytetarë dhe aktorë, të cilët po bëjnë qëndres duke qëndruar pra përpara teatrit. Do të lidhemi me kolegen tonë Angela Devole, e cila prej disa orësh ndodhet me qytetarët. Angela, përshëndetje. Nisita, përshëndetje, kam që prej orëve të para të mëngjesit që kam vëzhguar grupet e artistëve dhe shoqërisë civile dhe qytetarëve që kanë qëndruar këtu në oborrin e teatrit kombëtar, të cilët tashmë po e mbrojnë këtë godinë prej seentës për 24 orë me radhë. Në fakt ata janë ndarë në disa grupe duke e bërë në një farë mënyre këtë ruajtjen me turne. Prej mëngjesit ata kanë qëndruar deri në orë të para këtu, më pas kanë pushuar disi dhe janë rikthyer sërish në oborrin e teatrit për të vazhduar le të themi betejën e tyre kundër shembjes së kësaj godine. Ishte njoftuar që do të vinin forcat e policisë, të cilët përmes punonjësve të teatrit kombëtar donin të siguronin hyrjen në ambientet e godinës së teatrit për ta bushatisur atë e për të vijuar më pas me shembjen e godinës. Por në fakt forcat e policisë janë njoftuar sipas le të themi aleancës së mbrojtjes së teatrit, të cilët kanë pasur informacion lidhur me forcat e policisë që do të vinin për të boshatisur godinën. Ka pasur 2-3 herë njoftime, por që deri tani nuk janë afruar në oborrin e teatrit. Ndërkaq në këtë orë të drekës, temperaturat janë të larta, por megjithatë janë qytetarë të shumë të artistë e shoqërisë civile, të cilët nuk janë stepur për asnjë moment për
për të larguar e për të pushuar. Siç e thash edhe më herët, janë të ndarë me grupe, momentalisht janë rreth 30 persona ose ndoshta edhe më tepër të cilët po mbrojnë godinën e teatrit. Nga ana tjetër ka turistë të ndryshëm, të shumtë grupe turistësh të cilët kalojnë përmes rrugicës apo oborrit që lidh dy teatro, teatrin eksperimental dhe teatrin kombëtar, shohin era herës të çuditur, ndoshta pse ka gjatë gjithë kohës njerëz pranë dy godinave. Disa prej tyre kanë shfaqur interes për të pyetur çfarë po ndodh, ndërkohë të tjerë nuk kanë nguruar që të shkretin. Dhe kjo vijon Angela me sa pjesë? Ndoshta me sa pjesë të lutem nisita edhe një herë? Dhe kjo vijon, them, nëse mund të shprehim me sa turne vijon të ruhet teatri, sepse janë 30 veta retret, veta janë aktualisht, e kam fjalën këtu, jo vetëm për artistët, por edhe për qytetarë që bëjnë qëndres aty. Kam përshtypjen që janë 3 turne, por ndoshta edhe më shumë ata janë të ndarë dhe që prej orëve të mëngjesit që unë jam këtu, në asnjë moment teatri nuk ka mbetur, le të themi, i pambrojtur. Mendoj që janë rreth 3 turne ose ndoshta edhe më tepër. Për shembull, disa aktorë që e kishin gdhir sot në oborrin e teatrit, unë i gjeta në oborrin e teatrit, ata shkuan më pas për të pushuar, kanë pushuar për rreth 2 apo 3 orë dhe momentalisht janë këtu duke u bashkuar me personat e tjerë që po bëjnë mbrojtjen, le të themi. Ndërkaq, ajo që vjet të re janë qytetarë të ndryshëm, mosha të ndryshme. Unë kam pasur një bisedë me qytetarë të ndryshëm gjatë këtyre orëve që kam qëndruar këtu. Ata shprehen nostalgjik për godinën e teatrit, thonë që kur kanë qenë fëmijë kanë pasur një lidhje të ngushtë me teatrin, sepse kanë ardhur, kanë parë shfaqjet e para këtu, ndoshta kanë pasur dhe njohjet e tyre me personat e tjerë. Kanë një nostalgji dhe një dhëmshuri lidhur me këtë godinë dhe kjo është arsyeja pse ata po vinë. Ndërkaq, nëse jam korrekte, rreth një orë më parë ose ndoshta edhe disa 50 minuta apo më pak, kanë ardhur, kanë mbërritur edhe qytetarë nga Kuksi. Kanë ardhur disa qytetarë për të mbështetur dhe për të parë situatën, duke shprehur, le të themi, dhe atë gatishmërinë e tyre për të ardhur dhe më shumë qytetarë nga qyteti i Kuksit, sepse shumica prej tyre thonë që janë me kauzën e teatrit. Faleminderit Angela për raportimin, për informacionin që përcolle. Faleminderit Nisida. Vjojmë lajmet, policia e Tiranës ka arrestuar një grua 64 vjeçe e cila mashtronte biznesmenët duke ju premtuar atyre projekte të mëdha ndërtimit financuara nga një organizate huaj. Prangosja e 64 vjeçares V. Petro ka ardhur pas denoncimit të biznesmenëve në polici. Ata kanë deponuar, duke thënë se Petro ju ishte prezentuar si përfaqësuese një organizate huaj dhe ju kishte marrë parat. Sesioni për krimin ekonomik dhe financiar, pasi grumbulloi provat dhe faktet kundër zonjës akuzuar për mashtrim, i kaluan prokurorisë Tiranës për hetimet mëtejshme. Rastet e mashtrimit ndaj biznesmenëve shqiptar me projekte dhe trafikun e influencës janë të shumta vitet e fundit. 2 persona janë shpëtuar nga roja bregdetare dhe policia kufitare në Vlorë pasi mjeti me të cilin po lundronin pësoi defekt duke mbetur në det. Ngjarja është regjistruar mbrëmjen e djeshme në brigjet e Vlorës pranë ishullit të Sazanit. Kjo ka bërë që 2 personat në bord të kërkonin ndihmë dhe menjëherë pranë tyre ka shkuar roja bregdetare dhe policia kufitare, të cilët i kanë shpërtuar ndërsa kanë nxjerr mjetin lundrues me emrin Stuhia në breg. Të 2 personat që kërkuan ndihmë janë shtetas shqiptar, ndërsa policia po ton arsyet e daljes në det të gomones rreth mesnatës për të zbuluar lidhje të mundshme me trafikun e drogës. 5 policë të rrugore së Tiranës dhe një qytetar janë proceduar për korrupsion në ushtrimin e detyrës tyre. Ata merrnin para nga shoferët për të mos u hequr patentën teksa kryenin shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Pas hetimeve nga prokuroria dhe shërbimi kontrollit të brendshëm, u dokumentua shkelja e efektivëve. Gjykata e Tiranës ka vendosur të lërë në burg efektivin Fiqi Rixhanin, ndërsa ka dhënë arrest shtëpie për efektiven Afinisa Metani dhe Bujar Alikon. Detyrim paraqitje, gjykata ka vendosur për efektivin Fation Luga, Emiliano Kacelin dhe Florian Dimrajn. Gjykata pasi u paraqitën provat e prokurorisë mori këtë vendim për 5 policët në 21 korrik.
I është vendosur përsëri lëndë plasëse memorialit të nacionalistit grek Thimio Lolit në fshatin Kran të Bashkisë së Finiqit. Persona të pa identifikuar kanë vendosur në orët e para të mëngjesit të kësaj të martej një sasi tritoli çka ka shëmbur memorialin. Banorët të zonës kanë njoftuar policin dhe në fakt menjëherë pasi ka mbritur policia kanë nisur hetimet. Thimio Loli ka qenë Thimio Loli pra një ndër të ashtu quajturit komandant i thtar të çështjes së Vorjo e Pirit. Vendosja e monumentit të Lolit është kundërshtuar nga shqiptarët e Finiqit. Në dhjetor të një viti më parë, ju vendos sërish lëndë eksplozive memorialit në nder të tij. Banorët e fshatit të Belinët të Patosit kanë protestuar para prefekturës së Fierit këtë të martë pasi sipas tyre prej rreth 2 muajsh personat maskuar edhe të armatosur u kanë grabitur bakti apo edhe automjetet e tyre. Edhe pse shefi policisë Fierit ju premtoi shtim të patrullave, ata shprehen skeptik. Banorët të fshatit Belin, njësia administrative Zharës në Patos, janë mbledhur këtë të martë në shenjë proteste para prefekturës së Fierit. Pasi sipas tyre, prej rreth 2 muajsh fenomeni i vjedhjes në fshat është përhapur në mas. Banorët thonë se persona të maskuar dhe të armatosur u kanë grabitur automjete, si makina, motora apo bicikleta, por edhe bagti. Në fshatin Belin janë bërë mbi 20 vjedhje. Asnjë nuk ka zbuluar. Mua më ka vjedhur viçi në 2 maj. Iku 2 maj. Para një jave më kam vjedhur pomën e vaditjes mund të shtëpia. Njoftojmë policinë, bëjmë aty denuncimet. Asnjë mas nuk merret. Vjedhjet kanë vazhduar vazhdimisht. Në vjedh lop, biça, pompa, motorra, lloj. Jemi të friksuar. Po të marrim masa shteti, unë çam ja thon. Pas një takimi me prefektin dhe shefin e policisë së Fierit, kryeplaku i fshatit Belin, Hamza Gremi, tha se policia do të shtojë patrullat gjatë orëve të natës. Takimi që i frutshëm na pritën, na premtuan se do ketë zgjidhje së shpejti. Na premtuan zgjidhje që do vinë tojnë patrulla e policisë, do marrin kontakte me banorët. Çdo do duken terren tash se sa do e zbatojnë atë që na tha drejtori. Banorët thanë se gjatë kësaj kohe ata kanë bërë roje në banesat dhe pronat e tyre, por kjo nuk ka rezultuar efikase për shmangjen e grabitjeve.